Qytetarë të Republikës së Kosovës, bashkëvendas të mi, unë pas zgjedhjeve deshta të pauzoj, deshta kam shumë biznise, kam shumë aktivitete, kam shumë angazhime ku edhe qytetarët varen prej meje, qytetarët e rrethit ato fshatra, si mirëmbajtjen e ndriçimit, e mirëmbajtjen e ujrave, tha tash nga investimi im personal. Por ndëgjova një propagandat e këtyne langarecave, cilët ju e njihni opinionin tem, është i njohur për ta, kinse Sokol Halili përdor medikamente edhe familja e Sokol Halilit i ka kërku falje Sami Lushtakit që mos të merret me ta. Kjo nuk qëndron, është një propagandë e tyne, se këta ku s'mujnë me ja qitë kështu, bojnë propaganda, jo me Serbije, ja ne, ja kne, e më tha tash, mundohen me fli diçka, por, çka më shtini futna në këtë rrjet, se une jam një sportist shumë i madh, edhe nuk ka sportist të madh nëse përdor medikamente. Kështu që ju këtë pjesë ju garantoj, edhe dua t'i baj apel për herë të fundit, Sami Lushtakit. Tërhiqi edhe lidhi këta tutë, s'po ja përmeni emrin se s'du me konën si ti arrogant mo. Se dal, që tash kam ja qilë thesin, edhe i herë, veç edhe një, veç edhe një postim nga njerëz tu si e shë, ka me dal, ka me të lidhë për 24 orë. Du me ta kallzu veç një rast, se ti menon si, ti menon si veç ti i furt, veç ti din. Ti e di çka ke bu pas lufte, kujna e kini hi mrena me armë, kanë e kini grabit, kujna e kini shky teshat, ti me tre të Brisë, që aty në shkollë, ja, një 20 metra në shkollë të Brisë. E, ai, la, ai langarec është tash në Kroaci tu jetu, ai, çka ti vetë je hi me to. I armatosën, e kini terrorizu vajzën, Ju ka mashtru edhe mas një javë ditë ja ka marrë shteti apet. Te kiqin të Banjicës. Ma shumë, ma shumë, detyra ma shumë mu fut mi ja qel thesin se kur ti përmeni edhe katër raste tjera, ti automatik shki mu arrestu. Unë gje bishtin, unë gje mos sheh kush, mos dil me ja kallzu atë mjekër kërku hiq, se unë e shumë di, po pak kum fol, shumë kam, po pak kum dhonë. E tash, edhe një herë e shoh, langarecat tu, tu merr me mu, edhe një herë i shoh tu më pengu, Se ata s'guxojnë kështu vetinza. Ka me dal, ka me t'i publiku edhe videot. Edhe, për, edhe fjalorin familjar, kanë e, kanë e kini grabit. E ti gjithë e ke gjugurin e ke mshef dorën. Po rri trus, rri trus, mos u fërko për meje. Se unë jam i fuqishëm edhe fizikisht, edhe materialisht. Edhe unë i përulem shtetit, ndëgoj t'i bi, ligjit edhe institucioneve. Ti e ke shkel ligjin edhe institucionet. Le t'jetë që ky mesazh i funit, para se me i gju bombat e mdhaja une. Që ky le t'jetë mesazhi i funit që njerëz të tu, langarecat tu, Cilët ju hintin familje, cilët ta shtrojnë venin nëpër shtratat tyne, më tha thash. Larg me e boj, me fjalë me propagandë se nuk ta qet ty. Edhe herë du me ta thonë, si ka me dol, me emen, me mbiemën, kanë, me kanë, kujna ja këni shti armën, kanë, kujna ja këni shky teshat, kanë, kanë i një munu, kanë e këni qerdu, edhe atëherë vazhdo. Kur ti qes edhe dy tjera, ti arrestohesh. Mos harro që po të tham. Nali këta TikTok, ka këta se unë TikTok nuk kam. Qytetarët e Republikës Kosovës do ta dinë si kush do që qet TikTok temin, ai e qet për like, unë nuk jetoj për këtyne farë propaganda, por nali këta zagor tu, na për TikTok ka le propagandën se ti e ki venin, ti e di ku ki venin. Unë nuk deshta me të nguc, mo, po kur e posh një TikTok, qa kishit shkru, qa kishit fol, u detyrova me hi me të kallzu se në radhën, në radhën tjetër, po të garantoj se kam me t'i publiku videot, kam me t'i publiku rastet, Edhe në drejt në burg ki me shku. Mos harro ti se unë e flas se s'kam kurgjo. Edhe herë po të tham, me tre vetë nga Obria në shkollë, në poshtër. Kini çnjerëzu në Banjicë Drenosit. Para lufte o fjala. Ti gjithë ke qenë bandit. Po, nëse ki diçka dil përballë, kështu. Dilu mu përballë. Mos thuj se është i smutë që që kështë përdor kukra, më tha, thash. Familja, se ti e di familja jam tonë janë ngrehin komën. Ti e din? S'do njoni. E, ku vjen familjari jam të ti? Bëllë më nuk është ju jep freza, ju jep stërpikse, ju jep gronde, po nështë, ta letë mori, sa të më ish jep ju ti? Edhe alo pa orë në shpi shesin rrugës. Do këtë, do këtë kesh i kjartë. Veç edhe një herë e një një publikim, shkove në burg ti, me kërcap.